Në qytetin e Korçës, mësimi i gjuhëve të huaja vijon të mbetet një prioritet në sistemin arsimor, ku krahas anglishtes, gjuha italiane zë një vend të rëndësishëm. Tradita e hershme e marrëdhënieve kulturore dhe historike me Italinë ka bërë që kjo gjuhë të jetë ndër më të preferuarat nga nxënësit dhe të ofrohet në disa shkolla të qytetit. Qasja ndaj gjuhës italiane, ndoshta për shkak të gjuhës angleze, ka ndryshuar, por gjithsesi është gjuha e kulturës dhe gjuha e artit që kemi plot të rinj të cilët e studiojnë, e mësojnë dhe shkojnë dhe studentë në Itali, bile bile për më tepër na bëjnë dhe krenarë dhe na nderojnë atje ku ata studiojnë. Mësimi i italishtes nuk kufizohet vetëm në orët mësimore, por shoqërohet dhe me aktivitete të ndryshme që synojnë ta bëjnë procesin më tërheqës dhe praktik, siç është festivali Zecchino d'Oro, ku fëmijët interpretojnë këngë në italisht dhe zhvillojnë aftësitë e tyre gjuhësore në mënyrë kreative. Është kënaqësi për fëmijët që të marrin pjesë me këngët që ata zgjedhin. Unë them që një prirje e bukur është kjo, sidomos në klasët e treta dhe të katërta, edhe të pestat, pasi e marrin me shumë entuziazëm, me shumë dëshirë, bile ndonjëherë të befasojnë. Arrijnë t'i mësojnë kaq shpejt këngët dhe vjershat sa mbetesh vërtet pa fjalë duke parë atë prirjen e tyre për të mësuar nëpërmjet lojrave didaktike, po thuaj. Mësuesi Arjan Kallço thotë se këto iniciativa ndihmojnë ndjeshëm në rritjen e interesit të nxënësve për gjuhën italiane, duke e kthyer mësimin në një përvojë të gjallë dhe kreative.